Pra kemi të bëjmë ilaçe. Pra ilaçe që ishin falas se u jepnin me pagesë private. Po, kemi të bëjmë ilaçe që janë për përdorim vetëm spitalor. Pra në gjendje normale nuk duhet të gjente, nuk duhet të ekzistojnë nëpër farmaci. Por në një farmaci këtu në kryeqytet janë gjetur madje ka ilaçe që kanë shkuar deri në vlerë 1200 apo 1300 euro, pra, dhe ishin të detyruar. Vjedhje e hapur, kjo është vjedhje, më lejo ta them. Ishin të detyruar pra të smurët për t'i bler këta medikamente dhe për të shpëtuar. Pra, dyshimet janë se janë marrë nga onkologjiku, një pjesë të pacientëve që mund t'i ndën falas u është paksuar doza dhe më pas kanë dalë në treg në këtë farmaci me shumë amarramente që i kanë detyruar një farforme të smurët me kancer për t'i bler. Arber, në thjesht ideja duke diskutuar në këtë formë, pra, për një ngjarje të tillë, të smurët me kancer, unë kam përshtypjen që janë grupit të sëmurve që kapin nivelin më të lartë në kuptimin e dhemshurisë për shkak të asaj që kalojnë. Patjetër, dhe është një përjetim që e kanë edhe familja, e kanë edhe miqtë, pra nuk është vetëm personi që vuan, po. Një sëmur me kancer, unë kam përshtypjen që është niveli më i lartë pra i një problematike shëndetësore. Pra dhe ti të ndryhysh deri në këtë grad, deri në këtë formë, domethënë nuk e di se çfarë kanë patur, çfarë ide kanë patur dhe çfarë logjike ekonomike mund të kenë patur këta persona. Pra, ti të flasësh me njëri tjetrin dhe të premtosh pushime në Maldive para të njëjtë smuri me kancer që ti vjedh dhe ndron Maldivet për të shkuar për të pushuar. Se po të ishin para të marrë në mënyrë ligjore, dakord, por në mënyrë jo ligjore kjo është e rëndë. Koli, edhe një pyetje në lidhje me këtë çështje. Tha një gjë zonja Pere, doktoresha, që spitalet private, pra, duke sikur spitalet private po lihen jashtë, ka dyshime, mund të jenë të përfshira apo jo? Shiko, unë kam përshtypjen që në gjitha ato komunikime që pati me gazetarët, sigurisht që është edhe një tentativë dhe një përpjekje për të marrë me vete edhe të tjerë. Unë mendoj që duhen dëgjuar, pavarësisht se ata mund të jenë fajtorë nesër dhe mund të shpallen me vendim gjykate për faje që mund të kenë bërë dhe veprat penale që akuzohen, duhen dëgjuar sepse mund të japin informacione me shumë vlerë, duke përfshirë këtu edhe spitalet private. Unë kam përshtypjen që janë të përfshirë në vetvete. Klinika Zotit Gashi mund të jetë një klinikë e vogël dhe nuk mund të krahasohet ndoshta me spitalet e mëdha private që janë në vend, por është një kampanë alarmi që duhet të çojë në kontrollin e tyre më të plot, më të fuqishëm. Duhet marrë seriozisht masat sepse situata aty janë të patolerueshme. Në mënyrë absolute, domethënë, kontrolli i tyre në mënyrë të shtuar nga ana e strukturave shtetërore, besoj se duhet të jetë në vijim pak më i madh. Duhet të ndodhë një keqje e madhe që kontrolli të shtohet. Gjithmonë, nëse do të marrim një situatë të caktuar, qoftë e zëmë për shumë ngjarjen që ndodhi 2 vite më parë në Himar që vdiq një vogëlushe 7 vjeçare, ndikoi për të reguluar pra bregdetin dhe për të reguluar ato jet ski të cilat ishin kthyer në gangren dhe sot mund themi që situata është shumë e rregulluar se atëherë. Pra duhet të ndodhë një ngjarje e madhe për të kuptuar se po shkojnë gjërat keq. Dhe në këtë pjesë jo vetëm spitali onkologjik, jo vetëm shtetërori në tërësi, por edhe privat duhen përfshirë në hetime në verifikime të plota për të kuptuar se çfarë po bëhet dhe si është situata në tërësi. Është marrë krimi ekonomik, më the, në policinë e shtetit dhe gjithashtu prokuroria e Tiranës. Përse jo SPAK? Jemi mësuar me SPAK kohët e fundit. Çdo gjë aty vërtitet. Shiko, bëhet fjalë për vepra të cilat normalisht për momentin i përkasin si kompetencë pra prokurorisë së Tiranës. Nëse do të ketë materiale shtesë të cilat mund të implikojnë nivele më të larta në vijim dhe provat të cilat mund të vinë në vijim nga ana e krimit ekonomik dhe prokurorisë Tiranës, unë besoj që edhe mund t'i kaloj për kompetencë SPAK-ut. Megjithatë, është një nga ato dosje